Po, Naturisht, kreti kanë bindjet e veta dhe mënyrën që shishojnë këto sende, edhe në mendoj që aplikimi në vete si, si nevojë dhe si qështë jo te për rancishme. Veprimi i aplikimit është pashtu i rancishmë, mirë po në rastin tonë, marë parasysh në qëfar situate jemi në gjithmonë në raport me procesin e dialogut, gjithdo përpjekje e këtilë, sa do që është vullnet mirë dhe sa do që është e arsyshme, gjithmonë kam i pas një mirë po mas veti. E ajo mirë po është, do të thot, mundësia që kjo të ndikëj në një proces politik, që fare o dialogu me Sërbi, e ajë proces politik, zgjatja e ti ose vonesa e ti, përseri mundet mu reflektu keq në përpjekje tona në përantarsim në organizma ndërkomtar, që është edhe kshili Evropës. Tash, na jemi të ndzonë brenda një situate kur ti je i obligum me e vazhdu një projekt që fare është konsolidimi shtetsis të onde edhe në rafshin ndërkomtar, edhe që është e do mësë doshme, po në anën tjetër pashtu je i pengum edhe je seriosisht i paralizum përshka këtë mësë përfundimit të një procesi i cili është te për i rancishëm për ty si shtetë. Edhe në kësi situate, është një farë që zgjuarësi politike që duhet një pasë qeverit kosovare, për me mujtë me hec në për atë vijën e holë të gjetje së mënyrës të mos nëndërprerje së projektit tëndë dhe procesit të konsolidimit, po edhe po ashtu gjetje së mënyrës për me e qupër para një procesit cili është absolutisht jetik për avancimin e shtetësis ta. Tash, në dy mënyra mundem i shiku këtë edhe unë e mendoj që në dy mënyra dhe kamu shiku kjo. Njëra për mnyrave është Kosova ka bo mirë, ka apliku, nuk do me thonë që antarësohet shpejt, kjo mundet me zgjatë minimum i një vjetë, e ka raste kur ka zgjatë edhe ma shumë, ka po të rrasë se si ka nëse nuk gaboj, pra Armenia, dikun 7 vite, pra nëse, nëse nuk gaboj, nëse e dhe gjova mirë, së dhe ose e pashtë po, një lajmë. E... Pra ka posë të rrasë ku kanë gjatë shumë ma shumë, po Kosova për antarësim, pra në base edhe mund të antarësot shkak se pra kushtetuta, a, a, drejta të njëriut, kuptimin pra Kosova i ka integru në kushtetutën e vetë, konventat pa, po, e tas... tjera, pra proceduralisht në base edhe nuk mundet me qenë ndë një problem përveç kozgjati se mundet me, me shkaktu? Tash, ta qion, dhe, dhe të të, qion, e, për ata që jonë do të thëtë që jonë përkrahës të idejës që duhet sa so ma shpejt me, me apliku dhe sa so ma shpejt me, me vepru në kontekstin e antarësimit, ata kanë me thonë besëj me të drejtë, që brenda këti një viti, kur është periuda që na tek filloj mu marë në shqyrtim si, si aplikacion, Brenda ati një viti nëse ka ndë një avancim në dialog, atëherë nuk pengon fare, ose nuk e trazën procesin e dialogut veprimi primi janë. Se me zëta e ki një vjetë hapsin kur ti mundesh me, me bodi qka. Në anën tjetër, unë e që ka me pas pashtu edhe bindje të niveleve të ndryshme politike, sidomos do mësë ndërkomtare, që kanë me thonë qëre, s'ke një bo keqë që keni apliku, mirë po prioriteti ju i është procesi dialogut. Se tek mas zidhje se procesi dialogut krejt këto tjerat veprimet e antarësimeve e këto, jonë shumë ma të pranueshme edhe ma të papenges edhe jonë ma të arsyshme. Ta na, së është hera parë që jemi të ndarë si shtetë ose si që dhejnë skenë politike, qa është ma mirë me bo, a duhet me vazhdu pavarsishtë, pëngesave të mundshme, gjë që e kemi bosët, apo duhet gjithmonë me e konsideru një fakt sa do të hidhun, ajo është që procesi dialogu të delë tjetë uh, prioriteti kryesor i dialogu uh, që dhejnë angazhimit edhe i qasjeve edhe qështjeve tonat politike, i cili gati e përcaktën ose ndikën në gjdo veprim të mund shumë që për cilin na kemi nevoj. Ajo është prej liberalizimit vizave, e derit e antarësimet në për instanca edhe si këshili Evropës, e nesër edhe në NATO e në bashkim Evropian. Që të të pësërish, jemi në situatë kur dikush mundet me na akuzu që për mes për të këtila si aplikimin në këshilët Evropës, po blokuhet procesi dialogët. Edhe këto që e ka bo Beograd i sëtë, është pashtu një përpjekje me lujt në qëtë sentiment. E ajo është Kosovarët jonë ka e blokojnë dialog. A është kjo e vërtet, asë është e vërtet, na për veti besojmë që kjo është një arsuetim që e përdorë Beogradi. Mirë po, në fund duhet me e shiku nëse për një mehe jemi t'ju largu prej procesit dialog. E une kësha pas dëshirë me besu që që kyve primi janin, Me zilate, nuk kam e na largu nga një urgjens. Edhe më ndojë, ose kom, kom dëshirë me besu, që sjelja që e thaj ati me dramaticitet e, e vëqisit në Beograd është ma shumë vetëm në nivel performativ. Që rëbën shpesh. Se nuk ma mërmendja si më ledhët këshili i që e kanë atatë të sigurisë këmptare. Por nesër, nuk për përpremtën. Po. Për Ledhët mirë, po unë me ndoj ma shumë që është me zela në rafshin performativ, po mesajit që a ja i ka dasht me adërgu jo opinionit dhe vetë në Sërbi, po opinionit ndërkomtar, për cilin ajo është i interesum, është që Kosovartë jënë ka he blokojnë procesin e dialogut. E, edhe këshyrin me ta në gjitë fojnë për këtë, edhe gjdo veprim që je bojmë na, këshyrin me na në gjitë një fajsi, edhe ta ajo fajsi, sa është e qëndrush me sa sështë, edhe prej disa që dhejnë instancave kushtimisht thonë arbi, kushtu arbitruese, që është edhe bashkimi Evropianë dhe qeverit vendeve partnere të Pra më varët ato që shë shohin. Kjo që spat fort koment nga ona e instancave të behesët për aplikimin tonë, ma japi me besu që do të thëtë eksistën një vedije që Kosova ka qëndasht me bo një aplikacion t'il, mirë po gjithmonë ka me egzistu ajo vrejtja që ndoshta koha nuk ka qenë e qëlluar, ndoshta kjo ardhë në kohë kur mundet me kompliku procesin e dialogut. Mirë po, tash na kemi apliku edhe kjo pun ka marrë fund. E edhe tash duhet me gjetë mënyrën që me arsu e tu që procesi e dialogut nuk duhet të ndërprejt edhe nuk blokohet përmes aplikimeve tila me qënëse Edhe na si shëshni edhe si shtetë duhet me e mirë mbajt një, një përpjekje të vazhdushme që të antarsohemi edhe që të vrehemi në këto, këto instancat e rëndësishme ndërkomtare.